Në këto momente, drejt për drejt me kuvëndin, ka nisur punën Komisioni i Ligjeve, kreu i SPAK, Altin Dumani, raporton për institucionin që drejton për vitin 2023. E ndjekim. Fjalë para jush, dhëruar deputet, do përpiqem në mënyrë të përmbledhur të paraqes para jush disa të dhëna lidhur me efikasitetin e punës së prokurorisë së posaçme për vitin 2023, gjithashtu disa problematika të hasura gjatë vitit 2023, si dhe do raportoj për masa që ka marrë prokuroria e posaçme për përmbushjen e rekomandimeve të parashikuar në rezolutën e kuvendit të korrikut të vitit 2023. Me lejoni që në fillim të them se në raportin që tashmë është paraqitur para jush me detaje, prokuroria e posaçme si ekip ka treguar sasior dhe cilësor të përmirësuar në raport me një vit më parë. Megjithëse institucioni është i ri, shifrat flasin vetë. Ne do të ndalemi edhe tek prezantimi i shifrave sipas kërkesave të ligjit, por duke thënë se pas atyre shifrave gjendet puna, kontributi, mundi, djersa, pasioni dhe profesionalizmi 18 prokurorëve, 12 hetuesve financiar, 60 hetuesve të BKH-s, si dhe stafit administrativ. E gjithë trupa e SPAK ka përballuar në mënyrë të përmbledhur këtë volum pune të shprehur në shifra. Ka hetuar gjithsej 863 materiale, nga cilat është vendosur mosfillimi i procedimit penal për 113 materiale. Janë hetuar 750 procedime penale, nga cilat janë mbartur 451 procedime. Janë regjistruar procedimet e reja gjithsej 299. Në lidhje me kërkesat për gjykim, rezulton se janë dërguar në gjykat 53 kërkesa për gjykim me 296 të pandehur, 11 kërkesa për gjykim me 109 të pandehur për krimin organizuar dhe 38 kërkesa për gjykim me 142 të pandehur për verbat penale me natyrë korruptive. Për 29 procedime penale është paraqitur kërkesë për pushim. Janë transferuar 87 procedime penale dhe është vendosur pezullimi i hetimeve për 24 procedime penale. Nga numri prej 575 persona në hetim, 457 prej tyre janë hetuar me masë sigurimi, ndërsa 118 persona në hetim janë hetuar në gjendje të lirë. Prokurorët e posaçëm kanë marrë pjesë në 690 seanca gjyqësore në shkallën e parë dhe 332 seanca gjyqësore në apel, si dhe kanë ushtruar 4 rekurse në gjykatën e lartë. Janë sekuestruar dhe konfiskuar pasuri me vlerë në total rreth 41 milion euro. Desha të theksoj se jemi prokuror, por ne në asnjë rrethana nuk jemi inkuizitor. Detyra jonë është të hetojmë, të mbledhim prova dhe mbi bazën e tyre të akuzojmë. Dhe këtë e bëjmë në respekt të plotë të parimit të procesit të rregull ligjor, ku mbajmë në kujdes mbrojtjen e dignitetit njerëzor dhe respektimin e të drejtave të njerëzit. Duke pasur parasysh shumë mirë se shumë nga subjektet tona janë zyrtarë që përfaqësojnë shtetin shqiptar. Shifrat janë kokëforte në lidhje me politikën tonë penale. Pa çka se hetojmë krimin organizuar, sot ndër më të fuqishmit në botë dhe në një nivel të sofistikuar subjektesh, masa arrest në burg. Me kërkesat tona zë vetëm 49% të totalit, për të cilat është kërkuar ose jo një masë sigurimi. Aktualisht numri totalit të paraburgosëve nëpër institucionet e huajtjes së dënimit është 2817, ku vetëm 237 të paraburgosur janë për llogaritë të SPAK. Pra, të paraburgosurit nga SPAK zën vetëm 8.5%. E përsëris edhe njëherë që ky numër është më pak se 9% e totalit. Nga të dhënat statistikore, rezulton se gjatë vitit 2023 janë ekzekutuar 79 vendime gjykate të formës së prerë. Nga këto, 22 vendime kanë marrë formë prerë në shkallë të parë dhe 57 vendime kanë marrë formë të prerë në gjykatën e apelit. Janë dënuar në vendim të formës së prerë 269 të pandehur, nga të cilët me burgim janë dënuar 160 persona, ose afërsisht 60% e totalit. Me kusht apo prove janë dënuar 91 persona, afërsisht 34% e totalit. Me orë pune janë dënuar 10 persona, afërsisht 4% e totalit. Me gjob janë dënuar 2 persona, ose 1% e numrit të përgjithshëm të dënuarve. Gjatë vitit 2023, përveç deklarimit fajtor dhe masës së dënimit me burgim, apo me koprove, është dhënë edhe dënim plotësues, ndalim për të ushtruar funksione publike në bazë të nenit 35 të kodit penal për 85 persona. Sa i takon bashkëpunimit me institucionet ndërkombëtare, SPAK ka arritur që tashmë të krijojë një besueshmëri me institucionet partnere në nivel rajonal dhe me gjërë.
ndër të tjera gjatë këtij viti për të shënuar është në shkrimi marrëveshjes për bashkëpunim ndërmjet SPAC dhe Prokurorit Publik Europian me datë 29/6/2023. Nga ana tjetër, përfaqësues të DEA dhe FBI janë atashuar pranë zyrave të SPAC për të koordinuar dhe asistuar më mirë hetimin dhe bashkëpunimin midis agjensive ligjbatuese. Prokuroria e posaçme gjithashtu ka vendosur kontakte të drejtpërdrejta edhe me shtetet e Amerikës Latine, të cilat po rrisin ndjeshin forcimin e bashkëpunimit në hetimin e veprave penale në kuadër të krimit të organizuar. Niveli i bashkëpunimit ndërkombëtar është shumë i kënaqshëm, çfarë tregon rritjen e besimit të agjensive partnere tek SPAC. Kështu, nga viti 2020 deri 2023 në funksion të hetimeve të prokurisë së posaçme, në total janë krijuar 32 skuadra të përbashkëta hetimore. Nga këto 25 skuadra të përbashkëta hetimore janë aktive, ku 10 prej tyre janë krijuar vetëm gjatë vitit 2023. Ka pasur 48 kërkesa për ndihmë të ndërsjellë juridike nga autoritetet gjyqësore të huaja, nga të cilat 41 kërkesa janë ekzekutuar brenda vitit 2023 dhe 7 janë të mbartura për vitin 2024. SPAC ka një rritje të ndjeshme për kërkesat për jashtë vendit, ku ka përpiluar 122 kërkesa për ndihmë të ndërsjellë juridike drejtuar autoritetet gjyqësore të huaja për veprat penale në fushën e korrupsionit dhe krimit të organizuar. Ka rritje të subjekteve që janë shpallur në kërkim ndërkombëtar, ka rritje edhe në kërkesat për ekstradim, ku gjatë vitit 2023 kanë transmetuar pranë Ministrisë së Drejtësisë 39 kërkesa për ekstradim nga jashtë vendit në Shqipëri. Gjatë vitit 2023, kërkesat e paraqitura nga drejtuesi i prokurisë së posaçme për vendosjen e regjimit të posaçëm të dënuarve si dhe vendimarrjet përkatëse janë si më poshtë. Janë paraqitur 26 kërkesa nga drejtoria e përgjithshme e burgjeve për vendosjen e regjimit të posaçëm për 26 të dënuar. Për të 4 dënuar është vendosur refuzimi i kërkesës për vendosjen e regjimit të posaçëm. Për 17 të dënuar vijon procesi i shqyrtimit të kërkesës në prokurinë e posaçme. Janë paraqitur 5 kërkesa nga drejtuesi i prokurisë së posaçme për vendosjen e regjimit të posaçëm për 5 të dënuar dhe është konfirmuar vendosja e regjimit të posaçëm me urdhër të Ministrit të Drejtësisë për 2 prej tyre. Të nderuar deputet, ne kemi paraqitur në raport disa shqetësime të cilat shpresojmë të gjejnë mbështetjen dhe zgjidhjen ligjore nga Kuvendi. Siç janë mungesa e përcaktimit të qartë ligjor në lidhje me statusin e prokurorëve të posaçëm pas përfundimit të mandatit të tyre, mungesa e kryeqytetarëve ligjor, adresimi nga kërkesës së shtuar sipas parashikimeve të pikës 8 të nenit 179B të Kushtetutës ndaj drejtuesit të prokurisë së posaçme mbi çështjet e papërfunduara të rivlerësimit të magjistratëve pas marrjes së kompetencave të komisionerit publik. Mungesa e referimeve nga institucionet publike. Shtimi i numrit të hetuesve të birosë kombëtare të hetimit. Numri konsiderueshëm i procedimeve të mbartura. Mungesa e kompetencës për shqyrtimin e kërkesave të autoriteteve të huaja lidhur me njohjen dhe ekzekutimin e vendimeve penale të huaja në Shqipëri. Në ngarkim të shtetasve shqiptar për veprat penale për të cilat prokuroria e posaçme ka në kompetencë. Mungesa e kompetencës ledore e gjykatave të posaçme për shqyrtimin e kërkesave në fazën e ekzekutimit të vendimit penal për subjektet e posaçme sipas parashikimeve të nenit 135.2 të Kushtetutës dhe nenit 75A të Kodit të Procedurës Penale. Tani është momenti që të parashtrojmë para jush disa gjetje të bëra nga prokuroria e posaçme gjatë analizës së vitit 2023 lidhur me tipologjinë e shfaqjes së krimit të organizuar si dhe vepra penale me natyrë korruptive. Hetimet e vitit 2023 tregojnë se grupet kriminale shqiptare janë përfshirë në tregun ndërkombëtar të trafikimit të drogave të forta, duke pasur e kontrolluar trafikun në cikle të mbyllur dhe duke pasur pozicion dominues në vendet e origjinës së trafikut të kokainës. Këta grupe kriminale kanë aktivitet edhe në tregun ndërkombëtar kriminale, kryesisht në Amerikën e Jugut, Bashkimin Evropian, Britaninë e Madhe, por edhe në rajon. Disa nga veçoritë të këtyre grupeve janë antarësia prej 15 dhe 25 personash, aktiviteti polikriminal, duke përfshirë trafik narkotikësh, vrasje dhe prodhimin e armëve luftarake dhe shpërthyese, dhuna, kryesisht për kontroll territori, përfshirje e vemrave në pozicione dytësore, vrasjet e sofistikuara me pagesë, komunikimet e koduara dhe konvertimi i parave në kriptovaluta, një dukuri e shfaqur tashmë vitet e fundit. Duhet të cilësuar si shqetësim veprimtaria e sofistikuar e grupeve kriminale, të cilat operojnë nëpërmjet call center, duke mashtruar shtetet e Bashkimit Evropian nëpërmjet investimeve
në platformat online. Aktiviteti i tyre kriminal dhe dëmi që shkaktohet viktimave shkakton në miliona euro. Lidhur me mbështrirjen territoriale dhe llojet e tregjeve kriminale, nga analiza na rezulton se tregjet kriminale në Shqipëri paraqesin një situatë shqetësuese me grupe aktive në qytete si Tirana, Durrësi, Vlora, Gjirokastra, Fieri, Shkodra, Elbasani, Kurbini dhe Foshkruaja. Në Tiranë dhe qytetet bregdetare, grupet merren kryesisht me pasimin parave, ndërsa trafiku i narkotikëve është shfaqur problematik në Durrës, Vlorë, Gjirokastër, Fierë dhe Kurbin. Korrupsioni funksionarëve të drejtësisë është evidentuar në Durrës, Shkodër, Laç dhe Fushkruj. Vrasjet dhe tentativat për vrasje janë të shpeshta në Durrës, Fushkruj, Fierë, Vlorë, Shkodër dhe Elbasan. Në Fushkruj është i pranishëm tregti i armëve, lëndë shpërthyese si dhe makinat e vjedhura, të cilët pastaj përdoren edhe në ngjarje kriminale. Pastrimi i parave të krimit të organizuar, investimet në pronat të luajshme dhe të paluajshme, mbetën mënyra kryesore për pastrimin e parave në Shqipëri, veçanërisht në apartamente, ndërtesa dhe njësi shërbimin e Tiranë dhe zona turistike si Vlora, Durrësi dhe Lezhë. Gjithashtu një numër i konsiderueshëm parash dyshohet se depozitohen në llogari bankare në emra shoqërisë tregtare ose të afërm të dyshuarve. Një nga skemat komplekse të pastrimit të parave në Shqipëri përfshin përdorimin e bankave dhe bizneseve shqiptare si ndërmjetës për organizatat kriminale ndërkombëtare si mafia italiane. Në një rast, një biznes shqiptar bashkëpunoi për t'i dhënë akses përfaqësues të mafis ndërkombëtare të integronte të ardhurat kriminale në sektorin bankar për shtresëzimin e transferave që pastaj do të transferoheshin po mendimin e biznesit vendas jashtë vendit. Bashkëpunimi shumë i mirë me bankat e nivelit të dytë dhe FIU, tashmë Agjencia e Bikëqyrjes Financiare, bëri që ky operacion i grupeve kriminale të dështonte. Lidhur me terrorizmin, në vitit e fundit mund të cilësohet se ai është një ndër aktivitetet kriminale më të rralla, ku gjatë vitit 2023 janë dërguar në gjykat me kërkesë për gjykim 3 procedime penale. Nga rastet e përfunduar në vitin 2023 janë evidentuar individ të cilët përdorin rrjetet sociale për të dërguar përkraje të doktrinës së ISIS dhe përkraje praktikat e dhunshme të kryera prej tyre. Sa i takon korrupsionit, hetimet e SPAK gjatë vitit 2023 tregojnë se korrupsioni përfshin veprime ligjore në dukje që kanë si qëllim përfitimin e paligjshëm. Veprimet korruptive përdorin procedura që legalizojnë përfitimet nga fondet dhe shërbimet publike duke maskuar natyrën kriminale të tyre. Kjo ndodh shpesh në mënyrë të organizuar, duke përfshirë përdorimin e personave juridik që përfitojnë nga fondet publike dhe që shpesh ndyshojnë aksioneret ose emrat tregtar dhe copëzojnë transaksionet, duke përdorur llogari të regjistruar jashtë vendit ose në jurisdiksionin offshore. Tani është momenti që të raportojmë lidhur me zbatimin e rekomandimeve të kuvendit për prokurinë e posaçme. Gjatë vitit 2023, prokuria e posaçme, në funksion të kryerjes me efektivitet të detyrave të saj kushtetuese dhe ligjore, ka vlerësuar dhe zbatuar rekomandimet e kuvendit të Shqipërisë, të dhëna nëpërmjet rezolutës për vlerësimin e veprimtarisë së prokurisë për vitin 2022, të miratuar në seancën plenare të datës 6/7/2023. Më konkretisht, rekomandimi i parë i prezantuar nga kuvendi në rezolutë ishte, citoj, të rrisë përdorimin e teknikave të hetimit dhe numrin e hetimeve proaktive në çështjet e korrupsionit të zyrtarëve të lartë, përfshirë edhe ish magistrat dhe krimit të organizuar me prioritet çështjet me interes të veçantë publik. Në lidhje me këtë rekomandim të rezolutës së kuvendit, nënvizojmë se në mënyrë të përmbledhur, krahasimisht me vitin 2022, ka një rritje të hetimeve të nisura kryesisht prej 139%, ndërkohë që ka një rritje prej 91% të interceptimit të pajisjeve fundore, si dhe ka një rritje me 95% për kërkesat për ndihmë juridike për jashtë vendit. Cilësojmë se pjesën më të madhe të procedimeve penale, ku është kërkuar përgjimi, e kryesojnë çështjet e hetuara për veprën penale të korrupsionit, i cili përgjimi cili është aplikuar në 109 procedime penale. Nuk ngelen më pas edhe çështjet penale të hetuar në kuadrin të grupit të strukturës kriminale, ku janë përdorur metoda të posaçme hetimore në 77 procedime penale, ku duhet theksojmë krahas përdorimit të përgjimit, se takon krimit organizuar, janë përdorur edhe metoda dhe teknikat e tjera hetimi, si agenti i filtruar, apo blerjet e simuluara. Gjatë vitit 2023, SPAK ka mirëmbajtur lidhjet në të përgjitha sistemet e informacionit apo bazat e të dhënave ku ka pasur akses më parë dhe gjithashtu ka marrë akses edhe për 4 bazat të dhënash të tjera. Rekomandimi
i dytë i kuvendit citoj, thot, të rris numrin e hetime financiare dhe pasurore, si dhe sekuestrimin dhe konfiskimin e pasurive kriminale që rezultojnë nga veprat penale të kryer në kuadrin e korrupsionit dhe krimit të organizuar brenda dhe jashtë vendit. Në lidhje me këtë rekomandim të rezolutës së kuvendit, ne nënvizojmë se prokuroria e posaçme, në vijim të lidhje të luftës kundër korrupsionit dhe krimit të organizuar, nëpërmjet ndjekjes penale, sekuestrimit dhe konfiskimit të pasurive kriminale që rezultojnë nga veprat penale, gjatë vitit 2023 ka arritur të sekuestrojë dhe konfiskojë një portofol të diversifikuar asetesh, si pasuri të palueshme, vlera monetare, kuota tregtare, si dhe portofole kriptovalutash. Më konkretisht, në zbatim të ligjit 10.192 datë 3.12.2009, apo ai siç njihet ndryshe ligji antimafia, prokuroria e posaçme për vitin 2023 ka regjistruar 22 hetime pasurore. Janë paraqitur në gjykatë 8 kërkesa për sekuestrim, ndërkohë që nga gjykata janë marrë 7 vendime sekuestrimi me pranim kërkese pasurie, të cilat vlerësohen në shumën 275.553.016 lekë. Janë paraqitur në gjykatë 6 kërkesa për konfiskimin e pasurive, nga të cilat një kërkesë e vitit 2022 dhe 5 kërkesa të vitit 2023, ndërkohë që janë dhënë nga gjykata 6 vendime për konfiskimin e pasurive. Nga vlerësimi për 5 vendime për konfiskim pasurie rezultojnë në vlerën rreth 64.341.850 lekë. Zbatim të aktit normativ nr. 1, datë 31/1/2020, nga gjykatat e posaçme janë dhënë 16 vendime me objekt konfiskimi, dhe nga këto janë lënë në fuqi nga apeli 14 vendime. Pasuritë e konfiskuara sipas aktit normativ vlerësohen rreth 370.718.221 lekë. Zbatim të kodit procedurës penale. Gjatë procesit penal, nga GJKO janë marrë 8 vendime me objekt sekuestro preventive, pasuritë të cilat vlerësohen në shumën 1.711.258.000 lekë. Nga GJKO janë marrë 20 vendime me objekt konfiskime, klasim gjithmonë brenda procesit penal, nëpërmjet të cileve janë konfiskuar 4 pasuri të palueshme, 11 pasuri të luajshme, 54 sende me vlerë, vlera monetare në rreth 18.350.000 euro dhe 5.800.000 lekë. Në total, vlera pasurive të sekuestruara dhe konfiskuara së bashku për vitin 2023 për llogaritën në vlerën prej rreth 41.000.000 euro. Rekomandimi i tretë, po e citoj, thotë të forcoj bashkëpunimin me inspektoratin lartë të drejtësisë dhe të vlerësoj referimin nga publiku, media dhe shoqëria civile lidhur me praktikat e mundshme korruptive në radhë dhe gjyqtarëve, prokurorëve dhe OPG-ve të gjitha niveleve, si kusht për të garantuar përgjegjshmërinë dhe integritetin profesional dhe etik në sistemin e drejtësisë. Në lidhje me këtë rekomandim rezulton se janë hetuar gjithsej 20 procedime penale me 22 persona në hetim apo të pandehur, ndaj zyrtarëve të nivelit të lartë me funksion, 5 magistrat, 3 gjyqtar të shkallës parë, 1 gjyqtar i apelit dhe 1 prokuror, 5 kryetar bashkie, 1 kandidat për kryetar bashkie, 2 kryetar bashkie, 1 ministër finance, 1 ministër mbrojtje, 1 ministër mjedisi, 1 ministër shëndetësie, 1 zëvendës ministër shëndetësie, 1 kryeministër, 1 sekretar i përgjithshëm ministrisë së mjedisit, 1 sekretar i përgjithshëm ministrisë së drejtësisë dhe 1 sekretar i përgjithshëm ministrisë së shëndetësisë. Janë regjistruar për të herë të parë 8 procedime penale me 18 persona në hetim të pandehur ndaj zyrtarëve të nivelit të lartë. Janë dërguar në gjykatë 11 çështje me kërkesë për gjykim me 12 persona të pandehur në cilësinë e zyrtarit të nivelit të lartë me funksion, 5 ish kryetar bashkie, 1 gjyqtar, 1 ministër mjedisi, 1 ish ministër finance, 2 kryetar bashkie, 1 kandidat për kryetar bashkie, 1 sekretar i përgjithshëm i ministrisë së shëndetësisë. Janë dënuar 9 zyrtarë të nivelit të lartë nga GJKO-ja me funksion, 2 ish deputet, 2 gjyqtar, 3 ish kryetar bashkie, 1 sekretar i përgjithshëm i ministrisë së shëndetësisë, 1 ish kryetar bashkie. Janë në proces gjykimi në gjykatat e posaçme 4 ish magistrat për shkak të penale për të cilat janë shkarkuar nga vettingu. Është në proces hetimi një ish magistrat me funksion gjyqtar në gjykatën e lartë për shkak të veprave penale për të cilat është shkarkuar nga vettingu. Janë dënuar nga gjykata dy ish magistrat me funksion gjyqtar, ku një prej tyre ka qenë ish gjyqtar në funksionin e ish kryetarit të gjykatës kushtetuese.
Rekomandimi i 4, citoj, të vijoj puna për ngritjen e sistemit të administrimit të çështjeve, ku të vlerësohet dhe përfshira krijimit të track record për procedimet penale të korrupsionit në nivele të larta, kushti vendosur edhe nga Komisioni Evropian. Në lidhje me këtë rekomandim nënvizohet se prokuria e posaçme ka vijuar të ndjekë me përmirësi sistemin ngritjen e sistemit të menaxhimit të çështjeve. Mendimin e OPDAT, po ky sistem do të filloj fazën pilotuese, shpresojmë në muajin qershor dhe parashikojmë që deri në fund të muajit të dhjetor ky sistem do jetë funksional. Dhe sistemin po përpiqemi ta modulojmë sipas kërkesave që parashikohen edhe pashikojnë edhe mënyrën e raportimin apo vendosin e track record lidhur sidomos me veprat penale të korrupsionit. Rekomandimi 5 ishte të përmbyllë procesin e plotësimit të vendeve vakante në SPAK dhe të vijojë me nxjerrjen e akteve nënligjore të cilat përmirësojnë efikasitetin e tij. Në lidhje me këtë rekomandim, nënvizojmë se në prokurinë e posaçme, gjatë vitit 2023, kanë ushtruar detyrën gjithsej 105 punonjës, nga të cilët 18 prokuror, 12 hetues financiar, 77 punonjës administrativ dhe një punonjës me kontratë. Ka një vakancë prej afërsisht 28 punonjësit. Gjatë vitit 2023, janë shpallur dhe zhvilluar procedurat të punësimit për 30 pozicionet të ndryshme, ku janë punësuar 28 punonjës nga të cilët cilësojmë. Përsa e takon Biros Kombëtare të Hetimit, janë përcaktuar 130 pozicione pune, nga cilët një pozicion drejtori, 110 hetues dhe oficer të shërbimit të policisë gjyqësore dhe 19 punonjës administrativ. Për gjatë vitit 2023, është përfunduar procesi i rekrutimit të 6 punonjësve të stafit administrativ, këshilltar, 4 specialistë dhe një drejtues automjeti. Bazuar në strukturën aktuale vitit 2023, është mbyllur me një vakancë në kabinetin e drejtorit të PK-s, 50 vakanca të pozicioneve të shërbimit të policisë gjyqësore dhe 7 vakanca në stafin administrativ. Rekomandimi i 6 parashikon që të realizojnë ndërtimin e ikonisë strategjike institucionale që të përmbajë planin strategjik të institucionit, strategjinë e komunikimit, procesit të drejtohet nga koordinatori për marrëdhënie me mediat, strategjinë e burimeve njerëzore dhe planin e trajnimit të punonjësve sipas kategorive, strategjinë e etikut dhe sigurinë kibernetike, këto të shoqërohen me plane vjetore veprimi. Në lidhje me këtë rekomandim të rezolutës së Kovenit, dua të evidentoj se janë duke hartuar dhe miratuar një sër aktesh në ligjore si rregulloria e sjelljes dhe standardeve të etikës në prokurinë e posaçme, plani i trajnimit të personelit administrativ sipas kategorive 2023-2026, rregulloria për përdorimin e postës dhe komunikimit elektronik, dhe në korrik të vitit 2023 është miratuar nga Këshilli i Ministrave vendimi numër 438 datë 19/7/2023 për miratimin e rregullave, procedurave dhe kritereve për trajnimin e punonjësve të Birosë Kombëtare të Hetimit. Për të miratuar në vitin 2024 ngjeret strategjia e burimeve njerëzore për vitin 2024-2026, plani strategjik i institucionit i cili është në proces vlerësimi të brendshëm dhe me ekspertë ndërkombëtar, strategjia e etikut dhe sigurisë kibernetike. Gjithashtu në bashkëpunim me ekspertë ndërkombëtar ka filluar puna për zhvillimin e strategjisë të komunikimit me publikun, është përgatitur një vlerësim i riskut të luftës kundër korrupsionit dhe krimit të organizuar si pjesë e analizës së brendshme, i cili është në proces konsultimi të brendshëm. Rekomandimi 7 parashikon hartimin e një plani vlerësimi për integritetin që të përmbajë masa konkrete antikorrupsion, masa ambientike dhe sjelljen e punonjësve të SPAK-ut. Plani mund të qëndrojë veçantë apo të integrohet në planin e veprimit të strategjisë së burimeve njerëzore. Ky është rekomandimi i kuvendit. Prokuria e posaçme me synim realizimin e objektiva institucionale, ku plani integritetit është një nga shtyllat kryesore të konsolidimit të institucionit, gjatë vitit 2023, ka miratuar rregulloren e sjelljes dhe standardeve të etikës në prokurinë e posaçme. Janë hartuar dhe pritet të miratohen në vitin 2024 rregulloria për hetimin administrativ të sinjalizimit dhe mbrojtjen e konfidencialitetit në prokurinë e posaçme. Faktikisht kjo rregullore është miratuar në vitin 2024, por po raportohet për vitin 2023. Rregulloria për hetimin administrativ të kërkesës së sinjalizuesit për mbrojtje nga hakmarrja në prokurinë e posaçme për të miratuar gjatë vitit 2024 dhe strategjia e burimit njerëzore për vitin 2024-2026 në prokurinë e posaçme. Për gjatë vitit 2023, nga Byroja Kombëtare e Hetimit janë hartuar dhe pritet të miratohen në vitin 2024 dy projekt akte si më poshtë: rregulloria e brendshme e Byrosë Kombëtare të Hetimit dhe rregulloria për sistemin e vlerësimit të rezultateve të punës dhe integritetit të hetuesve dhe oficerëve të shërbimit të policisë gjyqësore në Byronë Kombëtare të Hetimit.
Kurse rekomandimi 8 parashikon që SPAK duhet të identifikoj gjetjet dhe rekomandimet e raporteve të organizatave ndërkombëtare në lidhje me luftën kundër korrupsionit dhe krimit organizuar dhe të adresohen ato në përputhje me ligjin dhe praktikat e mirë pranuara ndërkombëtare. Në lidhje me këtë rekomandim të rezolutës së kuvendit, theksoj se Shqipëria në shkurt të vitit 2020 u përfshi në listën e vendeve nën monitorim të shtuar nga grupi i posaçëm i veprimit financiar, FATF, njohur ndryshe si lista gri. Në këtë kuadër, Shqipëria ndërmori menjëherë një angazhim të nivelit të lartë shtetëror, gjithëpërfshirës për të bashkëpunuar me FATF dhe Manival për të forcuar efikasitetin e sistemit parandalimit të parave dhe financimit të terrorizmit nëpërmjet dakordësimit të një plani veprimi, ku SPAK ka plotësuar një nga komponentet kryesor që lidhet me rritjen e numrit dhe përmirësimit të sofistikimit të hetimit dhe konfiskimit të pastrimit të parave. SPAK është kontributor gjithashtu në hartimin e vlerësimit kombëtar të riskut të pastrimit të parave. SPAK është po ashtu antari grupit ndërinstitucional të punës të ngritur me vendim të komitetit për hartimin e strategjisë kombëtare për parandalimin e pastrimit të parave dhe financimit të terrorizmit në vitet 2024-2030. Gjithashtu SPAK ka dhënë kontribut në hartimin, miratimin dhe procesin e monitorimit për progres raportin vjetor të Komisionit Evropian, nën Komitetin Drejtësia, Liria dhe Siguria, raportimet periodike për kapitullin 23 dhe 24, urdhërfyesin e shtetit të së drejtës si miratuar me vendim të Këshillit të Ministrave nr. 736/13/12/2023, strategjinë ndërsektoriale të drejtësisë vitet 2021-2025, strategjinë kundër krimit të organizuar dhe krimit të rënda 2021-2025, si dhe pyetësorin e zyrës së komeve të bashkuara mbi korrupsionin e niveleve të larta. Në rekomandimin 9, kuvendi rekomandon SPAK që të vijojë me nënshkrimin e marrëveshjeve teknike të bashkëpunimit me agjensitë zbatuese rajonale dhe ndërkombëtare, si dhe shteteve të tjera që SPAK e shikon të nevojshme në funksion të efektivitetit të hetimeve për veprat penale që lidhen me kompetencat lëndore të SPAK-ut. Në lidhje me këtë rekomandim të rezolutës së kuvendit, nënvizohet se prokuroria posaçme ka nënshkruar gjithashtu 4 marrëveshje bashkëpunimi si vijon. Marrëveshje për bashkëpunimin ndërmjet strukturës së posaçme kundër korrupsionit dhe krimit organizuar dhe zyrës së prokurorit publik evropian. Marrëveshja shërbimit të lidhur me shish dhe kompanitë telefonike që operojnë në Republikën e Shqipërisë, marrëveshje bashkëpunimi me drejtorinë e përgjithshme të doganave për dhënien e aksesit në sistemin elektronik Asikuda. Ka vjuar punën me grupin e përbashkët të punës për përcaktimin e rregullave të detajuara për formën e kërkesës, procedurën dhe përkthimin e akteve në marrëdhënie jurisdiksionale me autoritetet e huaja në çështjet penale. Sa i takon rekomandimit numër 10, i cili parashikon se SPAK duhet të uniformizoj standartet e hetimit dhe ndjekjes penale në drejtim të respektimit të të drejtave të njeriut, barazisë para ligjit dhe parimit të proporcionalitetit. Në lidhje me këtë rekomandim të rezolutës kuvendit, nënvizojmë se në këtë aspekt, prokuroria e posaçme në vlerësim të hetimeve penale që ka ndjekur gjatë vitit 2023, ka vlerësuar riskun dhe ka zbatuar masat e sigurimit duke ndjekur parimin e ligjshmërisë dhe proporcionalitetit. Të gjitha masat e sigurimit janë vlerësuar nga gjykata. Si që citua dhe me lartë, në lidhje me hetimin e vepra penale në kuadër të luftës së korrupsionit, përqindja e masave të sigurim të arrest me burg zën 32% të masave në total, 18% zën masat e sigurimit të arrest në shpije, arrest shpije, 16% zën masat e sigurim të detyrim paraqitje dhe 34% ato pa mas sigurimi. Në lidhje me hetimet e vepra penale që lidhen me krimin organizuar, përqindja e masës sigurimit të arrest në burg zë 82% të masave në total. Ndërkohë, masa e arrestit në shtëpi zë 10% të masave të sigurimit, masa detyrim paraqitje zë 5% dhe 3% janë hetuar. Më falni, janë hetuar pa mas sigurimi. Krahasimisht me vitet e paraardhëse, prokuroria e posaçme ka ndjekur të njëjtën strategji për vendosjen e masave të sigurimit, duke garantuar kështu standardet e hetimit, të cilat siç vjen re janë shpërndarë në mënyrë proporcionale në llojet e masave të aplikuara, në varësi të tipologjisë së çështjes, rëndësisë dhe rrezikshmërisë së saj. Duhet cilësuar që masat e sigurimit personal të arrestit në burg të aplikuar në vitin 2023 mund të vinë në një rritje të lehtë krahasimisht me vitin 2022 dhe përkatësisht me 8% për korrupsionin dhe 2% për krimin e organizuar, por rritja është proporcionale me rritjen e numrit të hetimeve dhe personave të regjistruar në hetim dhe rëndësisë që paraqesin çështjet penale. Të nderuar deputet, ky ishte prezantimi që unë pata përgatitur për ju
duke qëndruar gjithmonë në besnik parashikime ligjore që normojnë objektin e raportimit dhe jam i hapur për çdo lloj pyetje. Shumë faleminderit.